A bën vaki njeriu të mësohet të mos mbijetoj? Këtë e llogarit ti? Pikë së pari jemi rob të Zotit që don të jetojmë. Pastaj jemi rob të ligjit. Në qoftë se neve nuk zgjidhim problemet kryesore të jetesës, njeriu ça do bëjë? Atëherë ju keni patur probleme si ekonomike që si problem, po, po të gjithë probleme ekonomike. Edhe ti me probleme ekonomike. Edhe ti skllave je njësoj si unë. Po, po ti je skllave shpie. Skllavet e shpisë janë që më të përkëdhelur. Kanë mundësi mbijetese. E kanë zgjidhur mbijetesën, kurse populli i thjeshtë s'e ka zgjidhur mbijetesën, ta dish. Të tani tutje. Unë jam me zanat që nga 78-a. Cili është profesioni juaj? Shofer. Shofer kam punu. Pse u dënova, shkela ligjin, o vlla. Për mbijetesë.